Katie Turani Cole, që është një nga kandidatët për deputete për zgjedhjet e 25 prillit të qarkut Durrës për partinë Lëvizja për Ndryshim. Në prezantimin për bashkëqytetarët, zonja Turani Cole veton pjesëmarrje në demonstratën e 14 janarit 1990 në Shkodër. Unë jam Katie Koçi, Turani nga Bashkëshorti, e quajtur nga mediat si Dursakja që mposhti frikën në demonstratën e parë kundër regjimit diktatorial me 14 janar të 90-s në Shkodër. Rjedh nga një familje me tradita patriotike. Gjyshi im Kiço Koçi është një nga senatorët e Kongresit të Lushnjës. Gjyshja Eftali Koçi ka hapur shkollën e parë shqipe në Durrës, ka dhe emrin një shkollë nënvjeçare, shkolla nënvjeçare Eftali Koçi. Un kam studiuar në Universitetin e Tiranës në Akademinë e Arteve, po për arsye të përndjekjes nga regjimi u detyrova të lë studimet përgjysëm dhe fillova jetën time në Itali, ku krijova dhe familjen time. Jam aktiviste dhe kontribuese në shoqatat AI dhe në shoqatën Gratë në Rozë për mbledhjen e fondeve përsa i përket luftës kundër leucemisë dhe luftës kundër tumorit në gjoks. Jam antari dhe kontribuese në shoqatën MEMO në Shqipëri. Kam qenë përkthyse në Questur, italisht-shqip-italisht, dhe ja, kjo jam unë. Kandidatja për deputete e Lëvizjes për Ndryshim shpreh bindjen se ka ardhur koha për një ndryshim rrënjësor i cili mund të mundësohet nëpërmjet votës. Duke u fokusuar te problematikat me të cilat përballen në përditshmërinë e tyre, qytetarët, zonja Turani Koçi, thotë se zhdukja e shtresës së mesme ka penguar zhvillimin, ndërsa tregon se Shqipëria aktualisht gjendet në një udhkryq. Jam plotësisht e bindur se ka ardhur koha për të ndryshuar rrënjësisht. Sot populli shqiptar ka mundësinë që me armën e tij më të fortë, që është vota, të ndryshoj gjithçka. Nuk mund të shkojmë përpara. Janë 30 vjet tranzicion. Akoma nuk e kemi kaluar tranzicionin. Ndaj unë them që nuk mund të imagjinohet akoma që në Durrës flitet për ujin me orar kur jemi në 2021-shin. Nuk mund të imagjinohet që kemi akoma hendeqet pa fund në rrugtimin ton të demokracisë në këto 30 vite. Nuk mund të imagjinoj që studentët akoma nuk janë të vlerësuar ashtu si duhet. Kemi 40% të popullsisë në varfëri të plotë. Shiko, në një shtet ku janë krijuar oligarkët dhe varfëria e plotë dhe është dukur shtresa e mesme. Shtresa e mesme është ajo që çon përpara një shtet për mbarvajtjen e gjithçka. Kur kjo nuk ekziston, për mendimin tim, jemi në një udhkryq që nuk dimë se nga t'ja mbajmë. Prandaj është koha për të ndryshuar. E renditur e katërta në listën e qarkut Durrës, përfaqësuesja e Lëvizjes për Ndryshim kërkon vot besimin në bashkëqytetarëve në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, duke deklaruar se ka ardhur koha për ndryshim. Jam një vajzë dursake që i dua të mirën Durrësit, se Durrësi është dashuria jonë në radhë të parë. Sot ka ardhur koha që ta votojmë, të kemi guximin dhe guximi nuk i mungon dursakëve që të ndryshojnë. Se e ardhmja jonë dhe e fëmijëve tonë nuk duhet jetë më të rrimë të urtë, të shtypur, ka ardhur koha për ndryshim.